Azbesti dhe qimento amianti janë vrasës të heshtur të aftë godasin në sëmundje fatale dhe në mënyrë shumë tinzare, pasi efektet e vërteta mund të shfaqen pas 10 ose 20 vjetësh. Bluzat e bardha të spitalit rajonal të Durrësit kanë bërë me dje rrezikshmërinë e kësaj lënde dhe efektet që ajo mund të ketë në komunitetet që jetojnë hotspotet mjedisore të ndotura nga azbesti dhe qimento amianti. Për fat të keq, kjo lëndë është kudo e përhapur në përçati, vagon, trenash, pallat sporti, palestra, laborator e të tjerë, duke përbërë një rrezik potencial për mbar komunitetin. Azbesti është një mineral, fibrat e cilit kanë qenë në vitin 1930 që janë akuzuar që shkaktojnë tumore, kancer tek njerëzit. Dhe kjo ka qenë një studim i bërë në Angli, të cilët suspektuan një lidhje ndërmjet azbestit dhe shkaqeve tumorale që jepten tek njerëzit. Dhe që në kohën e luftës, në vitin 1943, ishin gjermanët të parët që theksuan dhe evidentuan këtë gjë. U quajt e mirë qënë që azbesti shkakton kancer të kë njerëzit. Tumoret kryesore që shkaktohen nga përdorimi, nga ekspozimin nga azbestit, janë tumoret e mezotelit, ose si që e ndryshe mezoteliomat, që faktikisht janë tumore shumë të ralla, por shkaku kryesori tyre është ekspozimin nga azbestit. Gjithashtu janë tumoret e pulmoneve, këto janë të evidentuara, që janë shkak pasoj. Është parë në fakt, ka qënë interesante edhe fakti që edhe familjar të personave që punoni në minjerat e azbestit, kam pasur një risk më të lartë për të zhvilluar tumore. Dhe mënyra dhe me të në shkaku ka qënë, sepse këta familjarët e tyre që punoni në përminjera, sillin në shpime, në veshje, në këpuc, apo në flok, fibrat e azbestit, dhe këta familjarët ishin të ekspozuar gjatë gjithë kohës ndaj azbestit, dhe kjo ka çuar edhe në këta të zhvillohej një kancë, një tumor malinj, një proces malinj. Çka duhet të shtoj më tepër, kur them që ka që në vitin 1983 që në botë, ka filluar që të frenohet përdorimi azbestit. Dhe aktualisht janë 50 vende në botë që e kanë të frenuar përdorimin e azbestit në industri. Aktualisht nuk ka koment mbi këtë gjë. Normalisht kjo është një gjë që duhet eliminuar sa më shpejt, çka ka mbetur në vendin tonë duhet patjetër azgjësuar dhe duhet frenuar. Desha të ndaloj në dy momente kryesore. Azbesti, duke qenë se në Shqipëri nuk ka minjera azbesti, por ekspozimin që kemi ne në Shqipëri, është më tepër këtu në Durrës, është goxha i rëndësishëm, sepse këtu kemi ndërtimin, do me thënë sektorin e ndërtimit, fabrikan e ndërtimit, gjithashtë të ndërtimi anijeve, që dhe këto janë ekspozim goxha i madhë ndaj azbestit, hynë industria tekstile, gjithashtu azbesti është pjesë përbërse materialeve si qimento, elektroda, bateri, gjithashtu dhe në piktura ka azbest. Kjo përbën një ndotje goxhat madhe atmosferike. Ajo që është më rëndësishme është që këto zona të lokalizohen dhe her pasire jo vetëm për pjesën që bëjmë ne personeli shëndetësis, por dhe nga pjesa e atyre që bëjmë matjet për katëse, të kemi dhe ne të zona që të jemi në bashkëveprim të dyja palët që të evitojmë në mënyrë maksimale pasojat nga azbesti. Televizioni Adrianet e ka trajtuar në mënyrë të herpasershme këtë problem, duke evidentuar njësër pasojash që sjellin prania e azbestit dhe amiantit. Prania e eterniteve me bazë amianti nga ku ky fundit konsiderohet si një nga substancat më kancerogjene në historinë moderne të botës, gjendet masivisht edhe në ambientet e pallatit të sportit Ramazan Njala në qytetin e Durrësit, pikërisht në këtë vend, ku çdo ditë grupmosha të ndryshme zhvillojnë stërvitje, paharuar edhe faktin se në këto ambiente kampionët e basketbollit ndajnë kohën më të madhe. Amianti dhe azbesti nuk rrezaton, as infekton, madje as djeg, por vepron pasivisht në momentin kur fibrat e tij bien në kontakt me mukozat e brendshme të trupit të njerëzit, cilësohen si dy nga vrasësit më të ftohtë kancerogjen, e njohur si vdekja e bardhë, por që nuk ka asgjë të përbashkët me ngjyrën përcaktuese, pasi secili prej nesh i di mirë pasojat e kësaj sëmundje të pashërueshme, siç është kanceri.
Përdorimi i eternitave është ndaluar me ligj, por vetëm teorikisht, pasi praktikisht, pamjet flasin ndryshe, madje, një sy i kujdesshëm mund të vëre se në shumë zona haset prezenca e këtyre dy vrasësve të heshtur.